Okej, qysh po nihesh tash? Shumë mirë, shumë e qetë. A do t'jesh tash ajo nona e qetë me fëmijët e tu? Besoj që po. A do të guxosh me u shpreh ma shumë se përpara? Po. Mendon që ke shpalos shumë potencial brenda vetes? Mendoj që po, jo. A kishe mujt me ja dal pa hipnozë qështu? Nuk besoj, se nuk do ta kisha, mendoj, atë vetëbesim edhe vetëdijen. Çka ka ndodhur me hipnozë që tash? A i kem Vetëdisu kështu, shumë jam vetëdisu dhe mendoj që kam vazhdu kështu. A kishe preferu hipnozat për tjerët, për njerëz? Po. Kjo është e dyta hipnozë për ty? Po. A je ma ndryshe tani se sa që ke ardhë? Mendoj se shumë ma ndryshe. Nëse zavendson për 0 deri në 10 me ndjenja, ku je tash? Po afrona nga 8 dikon. Po, a? Sa ke qenë kur erdhe? Shumë ulët. Okej. Mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ty.